Do të flasim për librin Korona and Co, është titulli i librit, të shkrimtarit Skënder Sherifi, i cili këtë herë vjen me një botim ndryshe nga herët e tjera. E kemi parë me poezi, por këtë libër vjen si një roman ku flet për situatën sa i përket pandemisë. Informacioni për këtë libër nuk na vjen këtë herë nga persona të fushës së mjekësisë, siç kemi mësuar, por nga këndvështrimi i një artisti. Libri është botuar në Belgjik, në frëngjisht, dhe të gjithë kanë mundësinë ta shkarkojnë dhe ta lexojnë falas këtë libër. Online. Mirë, ne kemi në komunikim të drejtë për drejtë zotin Sherifi. Mirëmëngjes, zoti Sherifi. Mirëmëngjes. Mirë se na bashkuat në këtë bisedë për të folur për librin tuaj. Si është... Po, mund ta kemi... Ky është edhe libri dhe me sa duket që ka voluminoz. Pse vendosët të shkruanit një libër për koronën dhe për pandeminë? Po, do me thonë, me qenë që kemi pësu 2 myllje gjatë kësaj pandemie, lockdowni i parë në mars 2020, lockdowni i dytë në maj 2020, ishte gati si një par elektroshoku për ne këtu në prandim të mësuam një liri e një demokrasi alla prendimore, edhe për ne nuk ishte e natyrshme me qenë të myllun gati të autoburgosën të shtëpia, me një orë leje qarkullimin ditë, e i thash veti ta manoj këtë problem, ta filozofoj me vetë vetën, edhe t'i shprehi gjithë ato analiza, mendime, shqetësime, pikpyetje të mia, mi këtë pandemi, që do me thonë një pandemi botnore, pse na erdhi, qysh na erdhi, qysh reagohen shtetet, a reagohen mirë, a reagohen keq, cilat masa i morën, qysh reagoj opinioni publik i këtyne shteteve evropiane ndaj masave qeveritare, a ju pëlqej apo jo, a protestuan e ishin kundra masave, e do me thonë tona këto pyetje i kom shtruë e shprehën këtë libër, 600 faqe, është si një studim filozofik, sociologjik, psikologjik, kulturor, moral, mi pandeminë. Kjo është tema e librit, me radiografu pandeminë, edhe situatën botnore në këto 2 vite fundit. Për sa kohë keni shkruar librin? E kom shkruar gjatë kësaj pandemie, më ka marrë i vjetë kohë, fakt, ka 3 orë në ditë kom punu, me një farë disiplinë gjermane, më themi. I kom trajtu 20 deri në 50 tema, që lidhen direkt apo indirekt me pandeminë, edhe kur e lexon librin, e keni radiografi të botës sodit, qysh ka evolu bota në këto 2-3 vite fundit. Libri shtron natyrisht, si ta thash, 20-50 probleme, flet për situatën politike në lidhje me pandemin, situatën ekonomike, financiare, kulturore, studentore, njerëzore mbrana familjes, se pandemia ka shkaktuar shumë probleme në lidhje me marrëdhëniet mbrana familjes, me qenë se kemi qenë të mbyllur të gjithë 24 orë, 24 një hapësi të vogël, normalisht shumica prej nesh në apartamente, e shoqënia është e rregulluar duke funksionuar çdo kush në punën e vet, e kjo e man një farë ekuilibri në shoqëni dhe në familje. Po, për duke se kjo ekuilibër u prish gjatë pandemisë edhe ishte arsyeja pse u detyroi që ju të shkruanit këtë libër. Po, e veçanta e librit është se ju e keni shkruar atë në frëngjisht. Librat tuaj të tjerë janë përkthyer edhe në shqip apo keni edhe libra në shqip. Keni menduar ta sillni edhe në shqip këtë libër për lexuesin shqiptar që nuk është shumë i njohur me gjuhën frënge ndoshta? Po, si që, kjo botue para 2 muaj, tani këtu në Bruxelles, në gjuhën franceze, për me përkthyer një libër 600 faqe, do kohë, do me thonë, nuk e kom unë direkt
përgjithësinë e asaj pune me përkthye vetveten, do kohë edhe do të me botuar. Mirë po aktualisht pandemia është në epicentrin e vëmendjes edhe të preokupimeve të botës. Ka 2 vite që flitet non-stop vetëm për koronavirusin edhe variantet e saj. Kështu që me përkthye me botu në Shqipëri shkon minimum 6 muaj kjo punë, mos 1 vjet. Po masanej kalon ndoshta kjo faza e pandemisë, qetësohet me këtë omikronin mas do kohe, që thonë një pjesë të virologëve e të epidemiologëve, ka mundësi që ka pranë vera myllet me omikronin edhe shndrohet një grip sezonal, koronavirusi, i stilit omikron, edhe masanej do të marrim një vaksinë vjetore, që që marrim për gripin, do e marrim për koronavirusin. Mirë po ka virolog tjerë të cilët e kundërshtojnë këtë tezë, edhe ata thonë që mund të ketë mas 2 muaj, 3, 4, 6, një variant tjetër i ri që na vjen, që nuk e njohim, ndoshta mund të jetë më i egër, më i ashpër se omikroni, edhe na shqetëson këtu në Ne shpresojmë që të mos ketë një variant tjetër dhe omikroni të jetë fundi i kësaj, le ta mbushim veten me pozitivitet me që jemi edhe në mëngjes. Dhe një pyetje të fundit, meqense jemi edhe në limitet e kohës, për të shkruar një libër kaq teknik, po them, domethënë që lidhet me mjekësinë, që nuk është edhe fusha juaj e studimeve. Jeni konsultuar me mjek për të qenë sakt me termat apo me specialistë tjerë të shëndetësisë për të qenë sakt me detajet edhe me Po tjetër, po jom konsultuar me ata mjekë si njohun edhe kom marrëdhënie me ta, generalista, specialista, me ja u marrë një mendim, jom dokumentuar natyrisht mi problematikën e koronavirusit. Po dëshmi keni përfshirë në këtë libër? Dëshmi nga individ të ndryshëm, përjetime personale, histori të njerëzve të ndryshëm në këtë periudhë pandemie? Po marrë shembull më shumë global, jo të individëve, po shembull global, të studentave, të artistave, që kanë përjetuar artistat, student, infermier, mjek, që kanë përjetuar ata këtë pandemi. Një këndvështrim më i gjerë. Intelektuale, që kanë komentuar mjekët e virologët e epidemiologët, që kanë komentuar mediat e gazetat pandemin, që kanë komunikuar me publikin, edhe jom më pozicionu edhe vetë, si intelektual e si artist, se zakonisht librat për pandemi i kanë shkruar mjekët e epidemiologët. Po na ka munguar një pikpamje e një intelektuali. Një këndvështrim artistik mbi pandemin, po themi, dhe tani e kemi dhe një këndvështrim artistik dhe filozofik mbi këtë pandemi. Dhe shpresojmë ta kemi shpejt dhe në Shqip. Po, e keni online, falas nga une, e keni mundësin me lezu librin frëngjisht, është me rëndësi që çdo shqiptar i cili e zotron dhe edikon frëngjishtën, mund të lezojnë veprën time, është një dhuratë për meje për vitin e ri. Po. Shumë faleminderit edhe për këtë dhuratë, por gjithashtu edhe për këtë intervistë. Ishte kënaqësi për ne. Tema kryesore, aktualisht me omikronin jemi pak në problem. Për shembull në Francë ke pas dia par dje ke pas 500.000 raste infektimi. Në ditë, dje 400.000, 408.000. Domethënë janë infektime masive për momentin, edhe në situatë mjaft e komplikuar për spitalet, sistemin shëndetësor në përgjithësi. Ne shpresojmë që të zgjidhet sa më shpejt kjo situatë e vështirë edhe në Francë dhe të mos kemi një vëllim të dytë të librit Pandemia 2 pastaj, se nëse do të vazhdoj kështu do të na duhet një vëllim tjetër. Po mund të kemi një post-pandemia. Me omikronin, a jemi mirë në Shqipëri? Që që keni punë me omikronin? Jemi mirë. Ne, si pas qeverisë, jemi mirë dhe vazhdojmë mbetemi shkëm graniti në brigjet e Adriatikut, edhe për pandemin. Faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt, urimet më të mira. Faleminderit dhe ishte shumë kënaqësi.